Masat anti-Covid vijojnë çdo javë një trend lehtësues. Në zonat e gjelbra, qarkullimi do t'i kthehet normalitetit, ndërsa në zonat e kuqe, lëvizja mund të kryhet pa patur nevojë për lejë. Këtë të hënë, numri automjeteve ka qenë i lartë, ndaj edhe nuk ka munguar trafiku. Duket se pak nga pak çdo gjë po shkon atje ku e lam përpara pandemisë. Dy muaj nga izolimi, rikthimi i trafikut ka rikthyer edhe stresin. Ndërsa taksistët përveç lodhjes në punë, kanë edhe shpenzime më të shumta. Normalisht e vizhish me kosto. Me rikthimin e trafikut, drejtuesit e automjeteve nënkuptojnë edhe kthimin në normalitet. Me zim shumë, me shumë dëshirë për e prisa, se në u qpejnë në mrena. Pa tjetë që i kërkëtës. Normali? Po normali, qa pretin? Me gjithse në Tiranë, 24 orët e fundit nuk ka pasur asnjë rast të ri me koronavirus, ajo vijon të mbetet një zonë kuqe për shkak të numrit të lartë të sëmurëve aktiv. Gjithashtu në kuadër të masave lehtësuese, Ministria e Shëndetësisë njoftoi edhe mbylljen e spitalit COVID-2. Të gjitha këto janë një shenjë për shqiptarët, se pak nga pak, po i kthehemi jetës normale.